Ah, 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 mas pe piva. Beba edhe hoxha me zo t'ftoftë e pin. Shumë ja dritë këshyra pin. S'pin hoxha, pin, pin. E knos po brekin kjo. Përshëndetje, unë jam Adelina dhe vi nga gjimnazi i Suarekës. Për fustanin tim është kujdesur Mimoza Kadria, si që shini për punën dhe cilësinë që e ban ajo. Besoj që kam ju pëlqy edhe juve dhe falenderoj shumë që ka bo këtë zgjedhje kaq të mirë për mu. Ndërsa për lookun tim është kujdesur Kaci dhe Selma. Po ndihemi mirë, po jemi pak si të mërzitur se janë momentet e fundit me shokë dhe shoqet, kemi kaluar shumë kohë bashkë, apo tim tash po ndihem pak si keq, po sido që të jetë, ne mendojmë që do shihemi prapë me shoqe. Ju falenderojmë edhe juve që keni ardhur me na marrë në intervistë. Besoj që edhe juve kam ju pëlqy looku im dhe i përshëndes të gjithë profesora dhe të gjithë profesoresha që kanë qenë shumë të afërt me neve dhe i kërkojmë falje që ndoshta në herë i kena mërzit, po sido që të jetë, ne do jem prapë së bashku dhe i falenderoj për gjitha edukatën dhe kulturën që na ka dhënë, ndërsa fustani im besoj që kam ju pëlqy gjithëve, ndërsa looku im vetë i ku më thonë kështu që më kthy sjell se pak dy sa ma thjesht që mos më bë krejt apo di. Po, edhe për normal edhe motra më ka ndihmu pak a shumë, po besoj që faleminderit shumë edhe juve, faleminderit shumë, shumë faleminderit, faleminderit shumë.